Flor, nëse më dëgjon, linja për ty. Brekina, përshëndetje edhe një herë edhe për ty në studio dhe për të gjithë teleshikuesit. Nëse do të flasim për Muzeun Etnologjik të Prishtinës, një atraksion për shumë vizitor. Kur jemi tek vizitorët, pra vizitor jo vetëm nga vendi, mirë po edhe të huaj. Mirë po se nga cilat vendet ndoshta frekuentohet me shumë këto pranvitës, kam etnologun Ilir Sopjani. Mirë mëngjesi, Ilir. Mirë mëngjesi, mirë se keni ardhur. Një atraksion për shumë vizitor, e thash, sa e keni vrejtër që këto ditë, ndoshta kur edhe është mote edhe me i mirë, për kundër temperaturave të larta, ka numër të vizitorve? Po, muzeu është i hapën çdo ditë përveç të hanëve, edhe kjo tradit vazhdon nga viti 2006, edhe sezona e verës çdo herë sjell vizitor. Mirë po si sezon fillon, kisha me qujtë nga marsi, prili, maji, janë mujtë ku ma tepër kemi vizitor, gjithashtu qershori, korriku ndoshta zvoglohet pak, përshkak se shumë vizitorë edhe frekuentojnë edhe pjesë tjera, detrat dhe gjërat, apo atraksionet tjera, ndërsa vazhdon gjithashtu me gushtin, shtatorit, tetorin, nëtorin, nuk ndërprejhet fare. Gjatë gjithë vitit, muzeet në logik prejt vizitor, mirë po sezona jonë ashtu turistike, ku numëri maj madhë vrejhet fillën nga marse. Edhe këto ditë vere, edhe për deri sa i temperaturët jënë të nalta, një po presin vizitor, ku mesatarja shënë ndiku 50 veta, kisha me tonë mbrenda ditës, dhe krasu me vite tjera, këj vetë po duke që edhe maj mirë. Edhe ikim pak aty një temperaturave se brenda këtyre dy objekteve është më freskët. Përderisa e kemi objekte në anën e djathë që është e shekullit 18 dhe anën e majtë e shekullit 19. Kompleksi ka këto 4 objekte, dy në hyri atje që ka qenë dikur ahre, është objekti shekullit 18 gjithashtu, ndërsa shpia kryesore po është shekullit 18 dhe më thonë po flasim për një objekt 300 vjeqar me dy hyrje, hyrjen e musafirëve dhe hyrjen e antarëve të familjes, dhe si që përmendin, freskia mbranda nuk mungon, është një objekt i vjetër, objekt 300 vjeqar, me tri komponente kryesore, ndërtesa përbohet prej gurit, temelit, pas taj konstruksionin ndërtohet me dru, dhe tula ose qerpeshe tulat papjekun edhe lyme me lëqe edhe me kasht. Mirë po mbranda nuk ka nevoj për klima, apo kondicioner, edhe dimrit ngrohet shumë thjesht, nga se objekti ka pas dikur edhe ngrohen qëndrore, kështu që këto janë disa karakteristika që i befasojnë edhe qytetarët, po sa të futën mbranda nga hyrja antarëve të familjes, ku është pjesa e kuzhinës, edhe vrejet aje freskia dhe për kundër temperaturës që ndoshta 40 ose 45 më bretron gjatë verës, pjesa mbrançme është shumë e frest, ku nga një herë edhe ne si punëtor futëm i natë pjesë dhe gjejmë freskin gjithashtu. Ne bashkë tani edhe do të hymë të kjo pjesa e kuzhinës, mirë po rrugës do diskutujmë edhe qka i zgjon më shumë kur eshtjen aty në vizitorve të cilët vinë, e së do mos aty në të huajve. Si ndërtes shekullet 18 në qendër Prishtinës, ka rujt ato karakteristikat e sajna, të me thonë objektin nuk ka pas në ndryshime, përveç që pjesës që është rënu dikur kur familja është përngull në vitin në 1958-59, objekti pëson një ndërhyre ku mbrapa tani jënë dhe fqinit, ndërsa objekti zgjon kur eshtim për nga karakteristika ose ndërtesa si ndërtes ose ndërtim i periullës osmane me dyrt shumë të vogla, mirë po me freskin mbranda dhe gjithashtu me ngrojen qëndrore, këto janë disa nga karakteristikat, mirë po gjithashtu edhe punimet e drurit të cilat gjinden pastaj edhe në katin e dytë ose në dhomen e musafirëve. Nëse objekti ka pas pjesën e kuzhinës, dhomat e fjetjes, dhomen e ditës edhe dhomen e musafirëve. Mirë po të njëjtën kohë, është karakteristika dhe pjesa poshtë e podrumit që temperaturat e tje jenë vetëm 8-10 gradë është maksimale. Dhe më thonë është pjesa me ftoft vendi ku i kanë rujtë në kalumen produktet e shqumë, shtetë mishë dhe gjëra tjera gjatë verës cilat jenë delikate për të rujtë. Nga cilat vende kemi vizitorë dhe cilat dominojnë, dështa nga cilat shtete që e frekuentojnë më shumë dhe vinë të shojnë, dështa dhe nga afer, se qka prezentohet bëra këtyre objekteve? Në muzeet në logik në imbojmë statistika të përgjithshme, statistika se janë vizitorë të huj, vendorë, grupet të nxënësve, të studentve, këto karakteristika tjera, mirë po ne vrejmë që turistet më tepër janë nga shtetë bashkurat Amerikës, pastaj janë nga Zvicra, Gjermania,
Franca, gjitha pjesët e Evropës, mirë po këtë vitë kemi edhe një numër të Aziatëve nga se pjesë e pandemisë ka pas ndërprej numërin e turistëve Aziatë, ndërsa edhe këtë vitë po vazhdojnë grupet që të vinë dhe muzeu po pretë dikun vazhdon me atë traditën që mbi 90% të vizitorëve në muzej janë ndërkombëtar apo të huaj. Do të vazhdojmë edhe tek pjesa lart, Ilir, nuk e di ndoshta këtë pjesë është më sigurisht. Është më e vështirë të mbaj mikrofonin tek të dytë, mirë po unë do të vazhdoj të bëj edhe një pyetje tjetër. Se po, ana ngroja qendrore është hapësira ku është bon ndezja e zjarrit, ndërsa kur dalim nga pjesa e mysafirëve i shohim edhe gypat ceramike se cilat kanë liruar nxehtësinë. Po vlasim për një objekt 300 vjeçar me ngroje qendrore të asaj kohe. Nëse bëjmë një krahasim, dhe sigurisht ju vazhdimisht mbani edhe statistika të vizitorëve, qoftë edhe ditore, javore, mujore, mirë, po nëse krahasojmë këtë 6 mujore në parë të këti viti, krahasuar me vitin e kaluar, është vërtetur rritja e numrit të vizitorëve nga vitin e vetë? Ndikon kemi mbi 1000 vizitorë më tepër se sa vitin e kaluar, dhe këtë vit po presim që të kalohet shifra e vitit kaluar, që dikur ka qenë 20.000 vizitorë, këtë vit presim edhe më tepër. Mirë po, të shohim deri në fund vitit, ndërsa këtë 6 mujorin po e kemi 1000 vizitorë më tepër. Po larguam pak që t'jap hapësirë edhe kamermuane, të marr pamje edhe këtu kemi edhe arka, është edhe djepi, ndoshta që më herët është përdorur po. Dhomë dite, dhomë e cila ka lidh pjesën e kuzhinës, dhomat e fjetës, dhe pastaj lidhet edhe me dhomën e musafirëve. Djepat ka qenë çdo herë pjesë e kësaj dhome, pjesa e minderit ku janë ul zakonisht, arka e stolive dhe arka e çezit ose e pajës. Janë disa pjesë përbërëse të kësoj dhome dhe gjithashtu edhe në këto raftet që në rase ka pas mësafirë që të më shkuat e pjesë e kuzhinës, po ka pas pra janëve diqka edhe është sërvu shqime ose pjesë e diqka të njashme në pjesën e mësafirëve. Po, e kemi gjithë herë nëse cilën dhomë kështë. Po, e kemi edhe pjesën tjetër që do levizim nga jo, sepse duhet e kemi kujdes se është ullët. Kjo është dhoma e pritjes. Po, dhoma e pritjes ose dhoma e mysafirëve ose oda që është quajtur në kalumen, mirë po është një odë qytetare. Dallon nga struktura e mbrendshme krahasu me dhomat e mysafirëve në fshatra, po odat në fshatra, për shkak se ato kanë qenë gjithmonë trafsha, ndërsa në këtë rast e kemi pjesën e minderit, ku zakonisht janë ulë mysafirët edhe i zoti shtëpisë, me pjesën e mangallit ku është bërë përgatitja e çajit, kafeve, ngrohja ushqimit, ndërsa në dy pjesë tjera poshtë ku janë ulë anëtarë të tjerë të familjes. Me raftet, me dollapat, edhe me gjithçka që e shohim, si punimet dore, zbukurimet e mureve, të tavaneve. Mirë po si pjesë përcjellëse e kësaj dhome ka qenë edhe banjo ose hamamgjiko që është quajtur në kalumen, me sistemin e ngrohjes qendrore që e përmendëm pak më herët, janë këta gypat ceramikës që kanë liruar nxehtësinë për ngrohjen e kësaj hapësire, për dhomat e fjetjes, dhomën e ditës, edhe gjithashtu edhe banjo ka qenë e ngrohtë për shkak se është frytëzuesi si ngroje qendrore. Mirë po si dhomë pastaj ka pas edhe pjesën e ventilimit ose aerosjes, që i shohim këto vrimat lartë, kjo ka qenë pjesë aerosjes për shkak të dollapave të cilët gjinden në përballë, të cilat kanë frytëzuar për shtroje mbulojnë të kalumër, ku i kanë rritur. Një dore dhe në kaq me kaq precizitet që është bërë puna. Sigurisht është një tërheqje edhe për ata vizitorë të shohen mënyrën edhe të jetesës, mirë po edhe punën e madhe që është bërë. Po, kjo është një nga ato që i zgjon kurresht shumë vizitorëve, nga se po flasim para 300 viteve. Nëse shohën apo shihen këto motive për nga afër, nga mënyra e punimit, me majet briskut, me mjetet e shumë thjeshta, edhe duken sikur të jenë punuar me një teknologji shumë të avancuar të kësaj kohe, mirë po të njëjtën kohë edhe gjitha këto karakteristika, pjesa e aerosjes, pjesa e ngrohjes qendrore, me banjo para 300 viteve, për shkak se flasim për pallate të mëdha mbi me mimia dhoma nëpër Evropë për shembull nuk kanë pas as banjo ose diçka të ngjashme, ndërsa kjo pjesë e higjienës ka qenë çdo herë pjesë e kulturës ose traditës tonë. Pastaj kur shpjegohet edhe pjesa e kësaj dhomës të mysafirëve, gjithashtu gjën kurreshtin për nga mikpritja e mysafirëve. Të jemi edhe ne, tamam, si në një orë, të ullime të kjo pjesë, po besoj që edhe vazhdojmë bisedën. Po, kjo pjesa poshtë, zakonisht janë ullë antarë të familjes, ndërsa kjo pjesa e minderet, gjithë herë të regon atë pjesën e mikpritës e shqiptarve, ku zakonisht i zoti shpisa dhe mësafert janë ullë, në shenë respekti, e mësafert në traditën shqiptare ka qenë se cili person që ka trokit në nderë.
Edhe kjo është njëra prej aty në befasive për shumë vizitorët të huj, se si ka pas mundësi, çdo herë pyetjet e tyre janë se so ka pas drejt me qëndru, që kanë bo këtu, pse a kanë pagu, ose diçka ngjashme, dhe kur spjegohet për atë mikpritjen tonë shqiptare, çdo herë është befasi. Dhe kultura tjera nuk muj me quj që nuk e kam pas mikpritjen, mirë për jo në atë nivelin se si ne si shqiptare kemi pas dikura që ende po mundohem me rujt, mirë për në metoda dhe mënyrat tjera. Edhe ato vizitorët e vrejnë, prej zbritjes ose prej ardhjes në Kosovë, e nga se krahasohet edhe me vende tjera, kultura e secilit popull, andaj ta rujmë tonën. Sigurisht. Elire, e thata dhe ma herët që ka mbi 1000 vizitor këtë vit krahasuar me vitin e kaluar. Cili është ai angazhimi juaj si ekip që punoni vazhdimisht që të tërheqni sa më shumë vizitor? Ne muzeun e hapim çdo ditë përveç të hanëve. Kështu që në kompleksi jemi 6 punëtorë cilët e mbajmë, edhe njëra prej atyre është marketingu cilin jemi duke bo në rrjetet sociale, se cilin mënyrë individuale gjithashtu, dhe të njëjtën kohë është shpërndar lajme se se cilë vizitor që vjen edhe shoqërohet nga sezonet ose guidat ose si dush që i udhërofyst e të cilët e kryme dhe atë punë në mënyrë vullnetare, në mënyrë që t'ju spjegohet vizitorve jo vetëm të shihet se si objekt, nga se objektet kësaj periudhe të ngjashme ka edhe në për Ballkan, kemi në pjesën e Shqipërisë, kemi në Maqedoninë, Malsi edhe vende tjera. Mirë po, ma tepër që i ka zgju interesimi është se ata zgjerohen edhe në pyetje tjera, mënyrën e tesës së shqiptarëve në ditët e sot me gjendjen politike, ekonomike, sociale, jo vetëm në objektin si objekt të trashëgimisë kulturore, mirë po secili vizitor që vjen, shoqërohet nga ne edhe të njëjtën kohë po kthehen me përshtypje më të mira. Nga se nga njëherë ndoshta vinë edhe me përshtypje të gabuara, me paragjykime, nga se shumica e vizitorëve që vinë nuk vinë drejt vetëm në Kosovë, mirë po e vizitojnë edhe krejt Ballkanin. Ndërsa për fund të themi që nga e marta deri te dielën muzeu është i hapur nga ora 10, ndërsa te dielën është me një orar pak më të shkurtër. Deri në orën 3. Deri në orën 3. Po, prej orës 10 deri në orën 5 është ditëve tjera, ndërsa të dielën prej orës 10 deri në orën 3. Kemi mysafir. Ka nis vizitorët e vinë dhe sigurisht që me sa po isha ka vizitorë të huaj. Po, kohë, kështu që kanë ardhur edhe para kohë, po, para orës 10. Po, edhe para orës. Faleminderit shumë. Për gjitha këto informacione, urej të keni punë të mbarë, sepse tash angazhimi juaj fillon që ti kushtoni kohën dhe pyetjeve të shumta që i keni nga vizitorët. Faleminderit, na e dhatë një mundësi tash edhe vizitorëve që t'hinë edhe para kohë për me pa këtë muze, mirë po, për deri sa i kemi hapë dyrët edhe janë të mirë sa ardhën gjithë. Faleminderit. Faleminderit. Pra, kështë mësuat më shumë edhe për numërin e madhe të vizitorëve, interesimin e tyre, jo vetëm nga vende, mirë po dhe shumë vizitorë të huaj, si që kemi edhe tani, mbrapa kameramanit. Unë me ka që po e përfundoj këtë linjë të drejt për drejt, ndërsa tani linjën po e kaloj në studio.